Et tous exultiv që më të besuar nga ana e bordit, është një bord intelektual, vërtet nga më të mirë që do ta dëshironte ta kishte çdo organizëm i tillë në gjithë Shqipërinë. Profesor të njohur, njerëz që janë lidhur me mbietjen shpirtërisht, me kontribute spikatore, siç ne kemi një fakt, dhe unë vazhdoj kam thënë shpesh herë, që në epiqend të saj kemi një njerëz suksesshëm, një mjedita shumë të suksesshëm, siç është Zoti Jake, i cili është edhe drejtues i administrativit, ka shumë eksperiencë në drejtime të mëdha, në dimensione të mëdha të organizimit. Kështu që ky union ndryshe nga organizime shoqërore, që nga njëherë shumica tyre bëhen për çoka e për një për tjetër, për futkushërinje, për futkushërinje dhe jo, për t'ju dhanë dimensione të duhur mjeditës, si që është përcaktuar dhe këtu mërë përbashkuse, nësi shumë rëndësishme për fakt, pra ne kemi arë këtu, nga i e më kujtonë në urën e Maskan Bers, profesor Nëj, ka qënë këtu në 1905, në të isha një urë shumë dhe shumë duhet dhe këtu për vinë të zonë. Dhe pra një urë përbashkuse dhe ne vërtet duhet në nërtojmë një urë përbashkuse për mjeditësit dhe nuk mund të anashkallonim zonën të. Bordi i unionit, i cili shumë për e tyre janë jashtë. Drejtues ekzekutiv që më të besuar nga ana e bordit, është një bord intelektual, vërtet nga më të mirë që do ta dëshironte ta kishte çdo organizëm i tillë në gjithë Shqipërinë. Profesor të njohur, njerëz që janë lidhur me mbietjen shpirtërisht, me kontribute spikatore, siç ne kemi një fakt, dhe unë vazhdoj të kam thënë shpesh herë, që në epiqend të saj kemi një njerëz suksesshëm, një mjedita shumë suksesshëm, siç është Zoti Jake, i cili është edhe drejtues i administrativit, ka shumë eksperiencë këtu në drejtime të mëdha, në dimensione të mëdha të organizimit. Kështu që ky union, ndryshe nga organizime shoqërore, që nga njëherë shumica tyre bëhen për çoka e për një për tjetër, për futkushërinje, për futkushërinje dhe jo, për t'ju dhanë dimensione të duhur mjeditës, si që është përcaktuar dhe këtu mërë përbashkuse, nësi shumë rëndësishme për fakt, pra ne kemi arë këtu, nga i e më kujtonë në urën e Maskan Bers, profesor Nëj, ka qënë këtu në 1905, në të isha një urë shumë dhe shumë duhet dhe këtu për vinë të zonë. Dhe pra një urë përbashkuse dhe ne vërtet duhet në nërtojmë një urë përbashkuse për mjeditësit dhe nuk mund të anashkallonim zonën të. Bordi i unionit, i cili shumë për e tyre janë jashtë, në profesor të njohur, është një aktivitet më të qëndësishme dhe shumë i rëndësishme ka qenë se radhi i mbështetur nga unioni ishte në zartë të kratësisë, në konferencën në ndërkombëtare që lidhet me kontributet e arbëreshve të tjerë, pra me shenjat, me revizin shenjat. Pra është kapur një pikë e rëndësishme në historinë kombëtare. Kështu që gjërat të tilla dhe projektet të tilla do të jenë në bimësi. Bordi ka menduar dhe ka votuar, kështu është bërë vetëm në statutin e vet. Ne kemi një rritje sociale që po sa kemi filluar pak a shumë, pasaj të punohet dhe me webin që do t'jetë një shpërfaqe shumë cilësore të mënde, që në darisë, në jo vetëm në darisë, por dhe historisë dhe projekte që shka tjetër me webin e Unionit Mirë Lidhë. Dhe Bordi ka vendosur që t'jetë Mark Mesuli, t'jetë drejtus i degës punës. Morgo me gjithë rezistencën që ka, sepse nga njerë morgo shumë pacifist si njeri, por që ka atë e thot jo mosh atyre, por Marko ka nevoj që ti afrojmë energji draje. Marko është një person i njohur, një person i duhur, në fakt për unionin një lidhe, sepse është shumë bashkëpunus, dhe kjo është shumë rëndësishme, Bordi ka mbi të gjitha kryen e bashkëpunimit, ku unjegoja, alteregoja e keqe e unjegos, zhvishet tërësisht nga antarët e saj. Kështu që ne t'i japim fjallën Marko, dhe pastaj të bëjmë, pasi bëjmë dhe përshëndetjen Zoti Jake, të kalim edhe në zinë asaj kryesisë më ushtrimit.